Ja, sa për qasi si vllau yt, le të vinë 10 shlirë se, o, bile as që ma nin. Çka je tu fol, bre? Po a e di ti çfarë vllau kam unë? E vallahi m'zia i kom tregu, po tash për të në herë ja qeshim nuset. Nuset ja qeshim leshin e dhenve, ato marrëshin qilima, sexhade, shumë më kanë interesante, maj men si e vogël. Jo, more, jo, po shkojmë bashkë, po çfarë shkumit. Nuk t'lo vetëm unë. E ti dude, e plas. Thonë që m'ja qelë derën plakut, Po, i fiton 7 sevape. Ashtu valla kanë thonë, 7 sevape edhe ma shumë bile. Ha, për që ata unë e vita qeli derën ka herë ty. Je, zotri Bariu drejt, se s'ka nevojë. Po kat ma qëta. Se se kam shkru diçka. A bab, Oj, qika jeme. Po çka je ka bonë kështu, bra? Të i kry do punë bab kështu, si gjithë. Më pëlqejnë këta gurët e kullave, e kam qef me bo si mur kështu. Po nuk është punë për ty, bra, kjo qikë. Hej, bab, të na herë me qëto punë jo marrë une, kush kam i bo? Vllai i vogël në shkollë, unë me qëto punë po mirë na. Po e gjejmë, bra, e gjejmë diken edhe e krymë këtë punë me këta gurë. Po me su merë ti. Hej, po, te tash me pas kohën e kështë gjetë. Oj, qika jeme. Këqyri i thom unë e kojshise, ja jepim një 20 euro dhe e krymë këtë punë. Sa të gjejme 20 euro, ja ne, kne, përfunoj kjo. Gati u kry. Ej. Nëse le ti këto punë e merru me dele. Le këto punë. Aj, bo, mos e përmend delet Allahile, merru me dele. Një dele më hupi, mira jeme, s'ken gjenje kush më ma gjetë delen teme. Hej, mira jote. Nëse se ka marrë dikush me qunë në furë, me zi, e gjej. A, babe, dhe ti që shto, po të më këput shpirtin. Mos bëj gore me mu me mirën teme. Jo, bre, qika jeme, nuk po boj aj gara, po tonë kështu po flasin, e po thojnë, ju ka hup delja e nuk po moj e gjojnë. Bob, inshallah nuk po hi në gjyna me ta, ama diqysh se di se po menoj që krejt qitë punë e ka bo kojshia. Qysh? Po. Jo, bre, qika jeme. Po, vlla, Bob, ti e din, kush ka këtu këtë katuni u shpraz ma, kush ka me ma marrë mu delen? Edhe ti e din çfarë sjellja i ka me mu. Të na herë me fjalë të rana më lëndon, Bob. Ai të ka si qik të vetën e, Po, nuk ma mërë menja se të rëndon. Ani, Bob, ani, ani, Bob, merru ti me punët e tua, ane po mira me punët e mia dhe në rregull jena. Haj, qika jeme. E, këshur me su vraj se, Jo. unë po dal dhe në katon. Ani, Bob, haj, u dha marrë. Haj, qika jeme. Hajde, Bob, hajde. Jo, mëre, po me këtë punën e delës ko më marrë seriozisht. Ko me qu këtë punë deri në shtet. Nëse nuk rregullohet me shtet, me kanon. Jo, mëre, se një huj nuk bëhet kur i joti. Nëse nuk e gjej sot, e gjej nesër. Nëse nuk e gjej nesër, e lypo mas nesër. Nëse nuk e gjej mas mas nesër, e lojmë për javën e ardhshme. Nëse s'e gjej mas javën e ardhshme, shorrën të krejt. Delja, pse as kam shumë, boll kam vallahi. Plot me dele. Qa ashtu rri, mos gabo me livri, unë e puno ti rri. Që jam ka rri, mor, ku kom e shku une? Edhe ashtu burrë, a ta kënoj një kongë, so rri pro badihava unë që to. E, calla hile, çfarë kënu mi kongë, më tranove dhe ashtu qëtu ti s'din me kënu. Ku, edhe baresha po më thet, nuk po di me kënu, njëjtë ti si baresha. Mos po, më dekoncentra. Që sa se kom po, mor bareshën, ka herë se kom po, a? Që sa se ke po? U burrë pej djejt po se kom. Çu, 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 ec, hiq mu syve. Qa jam ka të boj, mor, çka të thash? Qëto ma ke pru me atë baresh? Mos më shti, mu çu me shku me kap për flokëve zhag me ngre. U vallaj, mor burrë, nuk guxo me prek ato. Se dhashtu unë e mbroj, i dalë zotun asoj. Normal që mbron se motërën ki. Jo, jo, O burrë, nuk jam ka thonë për ty, po jam ka thonë për bareshën se e mbroj. Për bareshën po thua? Për bareshën vallaj, se dhashtu ajo e vogël, diqysh nuk ka mbrojtje, halo e re për që ata, masi m'ka mu shyqyr zotit. E vogël? Femna 2 metra e vogël, a? O, nuk jam ka thonë për e gatë, po jam ka thonë për vjet. A po, a? A ja gjete delen? Çu hajt këqyre delen? Ani vallaj, se lo pa e gjetë. E që ajo burrë zot te faltorja, edhe pa e gjetë nuk kom me lonë. Te te ta shpresa? U, një me, te te ta shpres, pa jo krejt njerëzve mor ju ndihmon, po nuk e lo burrë pa ja gjetë, bash aty kom e qu. Mos gabo me shku. Se mor mos gabo? Mos gabo me shku të thash. Mor unë e shkoj edhe nuk të veti ty, ty, ty e tranova vallajn. Edhe që tash kom e shku. Hode. He, në hall jam me këtë vlla. Ai, burr! Ma tiger! Ja, ja, s'është, s'është e jemja. Ashtu është se kam gatë këtë. Nuk më e ku të shkoj me mësu gjuhën. E, ku ka shkon bac? Ty be kërkon veç pa emna. Po, a? Po. Qysh kalove ti, mirë? Mirë, shnosh. Qysh je ti, a je mirë? Mirë jemi, mirë, mirë. A je shnosh, a je rahat? Mirë me shash të. Qysh po të shko puna kënej në këtë nahijen tonë? Po mirë, nuk ka keq, nuk ka keq, po ka do probleme të vogla, po mirë, po janë të zgjidhshme, mirë, nuk ka keq. Po, po, baresh, sa ja gjetë delen. Jo bre, nuk ja gjetëm hala. Problem pas me gjetë. As nuk po ka shenjë t'gishta, as po ka as një shenjë, nuk po muna me gjetë për saj. Problem. Po, po, problem është, problem. Me pas mujtë me ditë bile kush e ka marrë, me shku me hongër pak mish. Sa po thue kanë pre a? Po, bac, ata nuk e kanë marrë me vjerrë në brell. A pe shë dulë që kese deqanit, ja kom nisë me mësu, me mësu gjuhën pak. A, jo, burrë, si e kërkati, po flet ndryshe. I dyshimt je, A? po të kallzoj. Qërë mojsën? Po të kallzoj që i dyshimt. Edhe atë më kallzu se i kam shku shumë nerva aja. Ja, bre zotni polic, po pse me të shku nerva, po une, unë jam burrë i mirë, jam fukare, sa në s'kam mas veti. Se, Nuk të ka dalë zoni mirë ka tënë, po të kallzoj. Nër hetime je, dije. Sytë kote të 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 ikëm, po të kallzoj. ani bre burrë, ani po. Tik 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 tik. Tik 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 tik. Ku i ka shkon bre djal? Ku i ka shkon? Po një pulë ka hup mor burrë, kur, kur kun të e gjetë jam. Po qysh pe lyp pulën si me të hup 2 euro bre? Ku e nis kështu? E te baresha kesh tu shku, a do është të diçka? Ua? Po çka te baresha? Ua kemi në katun Një farë magjistore, të të në shpresë. E tha shkoj t'i kallzoj bareshës për ton. Ai, rran mor burrë është, rran, rran mor burrë. Shuj, shuj ti, ti shuj. Që qenë nuk e mujtë hala, a? Jo, bre, boll. Mu e me që po të them, në ditë ka më qu sa ba që ky qenë, pej meje ka e gjelin, dije. Jo, ti na bën nerë për atë punë. Kallzoj ti çfarë puna asaj falltores. O, ja të kallzon gjithçka burrë. Të kallzon prej që ke li. E të ardhmen, të kalumen, të tashmen, gjithçka, ajo gjithçka të kallzon. O, rrenë burrë. Shuj! Shu, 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 shu. Kjo ka çështje me rëndësi? Shumë me rëndësi është. A ka këtu në katun kësi sene, a? Po, mor që s'ka, ka edhe shumë. Bili për që ata unë tha shkoj t'i kallzoj bareshës. Nashta edhe ajo, ja gjonë që del. Jo ja gjonë, po 100% kom ja gjetë. Ka, ka mirë mi kallzu bareshës për këtë farë pune. Unë e ika burrë. Hajde, kalofshi mirë jo. Ik, ik, ti ik. A në bofë me kallzu që ke falltorja, që e ki morë delen ti, një muj paraburgim Lipjan ki me, ki me hongër, po të kallzoj. Ik ti! Veç në dhomë vetë, në vetmi mos më leni, qaq. Jes tash. A ti shko te baresha kallzoj për falltore, a kuptum? Po për që ata erdha, thash mos pe gjojmë qatë dele. Hec tash! Hajde ditën e mirë, bofsh. Hec! Edhe ka shkësh, që qenë, merru vesh me të. Bëne të qyrë se valloj, po të kallzoj, e gjelin prej meje e ko. Që të më ka ardhë? Farë katuni shkon kë? Kë në unë? Ai burr. Ai mara tiger. Ja, jas. Nuk bëhet kjo gjuhë e jemja, s'po më flen. Hajde! Ha, Bob, edhe çobani është duk, edhe ajo motra vetë nuk pe len mo me nejt me mu, ja, ja, mu shkryt, edhe qështu. Çka, bra, çika jeme, e, ja ka mu shkryt, po. Ai ka punë të veta, boll, çka, çka ka punë me ty? Po, baba i të na herë i ka pas punë të veta, po u marrë me mu. Po, i, me ty u marrë, po, çika jeme, ai, Nuk të ka gru. Jo, s'më ka. E ti, a ki qef me pasët? Grua? Burrë. Se për gru kem tu folë. Jo, as burrë s'kom qef me pasë. Po atëherë çika jeme. Pse po i, i jep e myt, e myt e djalin, vallaj. Haj, bab, jetës nuk i dihet. Dhe gjinët që aty. Baresh? Je? Ku je burrë? Që, ki hup krejt? Haj! Ulu bra, ulu atë. O, ulu mo, djalë, bra. Jo, që e mërë, që, që, se muj, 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 muj. Shumë naltë e kilim. Jo, muj, muj. Ula. Ku je burrë? Që ka të re? Vallaj sen, kur gjohë me të vjetra, që dy dit, atë so bon tu e lyp delmen, nuk lash burrë vend, po, lyp po. Kërka Nuk, ja, nuk mujta me gjetë bashkë kërkun. Po, a? Ja, ja, s'ko më e gjojë. Kesh në katon, i po është do ishin konë tu pjek mish. Kështu, jo, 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 me s'ki dert, se unë e ngjoj erën e deleve tua, po nuk ke. Po? Krejt, krejt erë tjetër ke, se ja ngjoj erën unë deleve tua. Nejse. A për qëto erdha, qa? Po, për qëto erdha, thash të kallzoj. Hu, jo, një me! Erdha për atë falltoren, nuk e dija e din ti për ato. Që në falltoren? O, është një falltoren, katon këto. Ajo gjithçka din. Ai, le, o, o burr! Ti me kësi sene, alo, a. O burr, ajo din për tashmen, të ardhmen, të kalumen, ajo ta gjon delmen. Po le, bra, çika jeme se, nashta, nashta din ajo. Dini na, na kallzon. Po burr. Po thu baba. Të ko mirë me shku me vetë. Dhe ku e ka shpina jo? Hiq mos ki dert, hajde ti me mu të kallzoj. Po shkoj ba pra. Ani. Hajde more shkojmë. Hajde lem pra. Hej. Na mor çika. Shkoj valla mas ti. Hej, pa edhe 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 ajo po po i po i jep po i jep shans. He, djalit. E e e, e ka bo lojle krejt. Po, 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 don me na marrë çikën. Qa kem me bo? E, u baresh, baresh. Do me lonë babën vetëm. Qysh je kojshi? Mirë, po thojnë edhe tjerët, mirë. Po, kallxom pse ke ardhë. Haj, nëse s'po më vetë po të kallxoj që edhe unë jam mirë me 100 gajle. Me 100 gajle? Jo, bratoni me, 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 me 100 gajle. Po, po. Po. Kom ardhë për çikën tone. Për çikën teme? Çka dhe ti je? Pej Bobavecit Malishevës? Aj, ku, ku, që rekat edhe kë. O, jo, jo, s'jam prej Bobavecit une. Qëtu kojshike ngat jam. Po çka po bërtet bre? Unë po të ni që këtu në odë jemi. O, çika jote s'po ma len vllaun rahat. Jo, more. Vallohi e ka bo si qenin, veç edhe zinxhirin n'mange e ka. Po, le, le duron pak, le duron pak. Unë po thom me fol ti me çikë tone. Unë me fol, a? Po, s'po di, s'po di çka me thonë. Jo, ti e din? Po edhe, edhe, edhe djali pak ai i vllavi jot të të largohet. Largohet prej saj. Po, vllavi jem po largohet prej shpije. Se jo ty be prej bareshës, jo, nuk është tu largu. Ai është tu ma munu, misa i hall lig, mos vet. Pa le duron pak. Largohet diqysh. O, ka ma munon vllaun. Duron. O, po thom është ka ma munon vllaun. Po, mos bërtet bre, unë po të ni. Unë kisha thonë me e gjetë e me e pre. Osht e majme, e kish qit, e mish edhe e ishim knaqë tu hongër. Qysh? Po, kishim hongër gjithë. Unë fol për lisa, ky për fshisa. Haj, ku, ku pleqni he gërdi. He mos u plaksha. Edhe që se ja fshjella diqysh. Qika. Kur s'pas na një për shtë e. Jo, Po dhe do ashtu në që të katon edhe kur mos me një njeri. Ja. E që dhe që me morë, po kjo ka herë është këtu. Po, zoti. Jo, burrë, po këto krejt katunet e njohin këto. Prej tana onëve vinë këto, kjo bo e famshme, mor sa një që ka një mu kjo. Jo, për besë. Unë e sens për di. I ti, i kam që dit ati që se në gjeti, po zarë pe si ke shku në Prishtinë që atje, ke nisë mi harru ti krej. S'kum ni. E, valloj. Që ke? O, Bes, Besniko. Për jetë, që shje, a e mirë? Të ha, drejt që të ha. Bëllë më nëua, thash, pshef në pëqe. Ba dhe hova. Ja, Allah, këto s'ki ka është në kryt, këto krejt ja. S'kishe kom pshefësh këtë katën. Qa bon ti, qa dult? Që, siç e dim të gjithë, siç e dini dhe jo, tanë po thojnë, një dele më doket më ka hup. Po bre, po bre në shpirt më ka dhimt, mira. Mira, mira, vëgël, e vëgël sa një gëgël, mira shka në... Nejse. Po, a, qysh kalut? Mirë. Që ban, qysh jeti? Si kalove? Mirë? Vallaj mirë. Qysh kam? Mirë, më. Me me derte? Po nuk. Ale shuj tash. Baresh, qysh po kalon ti? Mirë, faleminderit. Mirë, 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 mirë. Ale mirë. Ka të ka po shkoni knej? Jo, çe. Pak që të lëm. E te ça ça po ça po don ti këto ça dole? Çe? Qysh të? Dole më kanë hup një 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 dy herë, më kanë hup, pse në kërkon. Marova. Po me? Po bre. Po, e ku të kanë hup ashtu? Çe? Çe tje? Çe të më kanë hup, çe të më kanë ra? Mase be ku të kanë hup, shko merre pra, shko gjej. Po çe, sa është sa s'po muaj më çu, po pritaj me shku, po ça boni shkan me lyp. Ha që bashkë ka lepme? Jo, faleminderit, ja honi jem. Qoftë ta çoj mallin, unë ty, mor burrë. Jo, jo, çobani, shkon i gjenë. Dhe hajt, po, hatër jam, po, soti, shok të kam, hajt. Hajt, shko gjenë që të dyerë. Po, vallaj burrë, ti e din bareshën, hatër jetë nuk lo gjo pa po. Pasha zotin e di. Me më thonë që ta shkon bjeshk, unë e shkoj për ty. Jo, s'ka nevojë bjeshk, faleminderit shumë, po veç ato dy A ki mo naj sen tjetër që... Jo, jo, s'kam, s'kam, jo, jo. Ani, po shkoj pra, po ja gjoj. A ta knoj pra një kongë? Jo, bre, le, le kongën, pasha Allahin, le kongën, jo, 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 s'ka nevojë. Shko le me paret bre, shko le me be, be çoban 2 euro. A, ani more, po shkoj, po t'i lypi, po ku të kanë hup, kallzom drejt, a di kështu sak. Bjeshk. Bjeshk, bjeshk të keqe. Shka le me. Ani more, po shkoj. Hajt burrë se t'i gjoj pra. Baresh, ç'po kalon ti? A po lodhesh a si je? Mirë, mirë, Besnik Besi, mirë, mirë, faleminderit. Hajta, po him mrena? Po a? Po. Po thu po him mrena a? Po, Po kesh rënë shumë natë atje. Po, po, ti lypi paret e tua, une delen tem. Po çfarë pare more, po s'm kanë hu paret hiç? Për me a? Po jo, për dele kom ardhë edhe une. Edhe ti a? Po. Hajt, po him mrena. Se për dele se në llugë sa qenë na bo me këtë dele, ça na ke bo baresh. Myt na ki me këtë dele. Llugë sa qenë na ke bo. Hes, prit për ti, prit për para. Hajt. Hes. Kujdes të kesh në rënë shumë. Veç merre numrin, po ta japsh numrin tani presim që të. Po, a? Hajde. Jashtë! Jashtë! Pse s'je ka rahatu është ti diçka djalë? Ça ki? Hej, dëm, unë jam Besnik Besi, general major. Punoj në Prishtinë e transferu në Gjilan. Mos fol me mu kështu, apo nin? Ta di krejt historinë. Ta di krejt historinë. Krejt historinë. Mua? Ty? Ai çka din për mu? A e ki nanën e smut prej sheqerit? A të ka dek një dajë në aksident? Ha? Po. Bile edhe gjinin ta pas kanë do ty vonë. Nështë ta ma kanë do gjinin vonë, po synetë më kanë bo herët. A po doni mu ju kallzu hala? Çka di për juve? Po. Po. A po doni me të kallzu për kon keni pëlqim? Nejse, se u morë vesh. A do me të kallzu për çka kena ardhë? A të kallzojmë për çka kemi ardhë? Delen mira e keni te kojshia. U ku me vrat, idiot. Qu shkojme? Hajt. Ka për qëto dy euro, jepja se kahre në ka i kanë hup ma herët. I qem yanar, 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 yanar da kalbim. Tik, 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 tik. Po, po, ku e ka shka be djallë? Po një punë, ka hup kur konë që të e gjetë, mërë burë. Qysh e ka ly pulën burë ti se më të pas hup gjithmonë. Ka një punë se më të hup dy euro. والكومة القالة. Ja nisi me pu yoga ky. Yoga. Mi mirë është unë ndërgrej. Një kom vllazë këty. Kamerman je, mua e kam i rendu. Po, mira. Qa është, mos ma bëti mua. Skena. Skena e Bob qa të po më shke. Po fali më e Gjaku ba! Të të fitora atë jo Bob. Me i tonë unë e kërkjerë. O, djallë. Po, po, ratu është pak, bra. Ajde, u zgëllirë ta. Jo, Jashtë! Jashtë! Unë bash një dojsh pak bërë. Aman, aman! Shpirti të më Breti kush, breti kush.